Të gjithë shqiptarëve nga orkestra më mrekullueshme e Vezës Katrore, nga kameramanët, nga njerëz më të mirë, të cilët ju urojnë gëzuar të gjithëve. Një vit të mbar, por sigurisht. Sot jam me këtë panel, i cili paneli më i mrekullueshëm që ka pasur në historia. Do të thoni ju pse më mbledh pikërisht sot në këtë natë ndryshimi të viteve? Pse? Po pra, pse? Sigur ta dia. Sigur atë jashtë. Normal, normal, zë ky kur lafos, lafos atëre kur s'duhet, orë, edhe njërë që lafos. Të pra, se po mpret darka Agatit e familja, edhe shqyqyr që mblidhemi njërë bashkë, sepse vetëm në dy vënde mblidhemi bashkë dhe ka qafër, në familje sot, edhe në... Teatër. Teatër, po. O, zoti madhë, nuk e di qa qarku të shkurtër bën kjo në Rishani, se ma eq menjen fa. Ate, pse? Thane Ishani, do da të mund sepse. Sepse nëse ti kujtohem për para njave, pikër ishtë këtu në këtë studio, a i ka bërë parashikimin më të fashëm, Shasha ka bërë parashikimin më të masë, do ndodhe sot në 24.00, i cili është, a i tha do tjenë ndërimi viteve. Nuk e dinë të apyo si vetë. Shashka! E ka ndjesë? E ka ndjesë nga joni? Nga joni, Shashka? Dë gjo me këto do qka se do të bje ndo njërë ty, sa do qash... Do qarë si qaniu pas qeres të qumësi, se e ke dhe fiksima të qaniu. Një sekundë, se kjoj kujtonë se më futë kurth mua, por jo. Qanë të qaniu! Bravo, bravo! Jo! Qanë të naqiu! Jo, po më në thash mire në pashë, fatë anë që thash ashtë mire. Nise, vazhdo me njerë. Atene, kanoj me njerë pa unë burko. Shashka, do të ketë, pa mëra, rriqe, tashme e kontrolojnë, do të ketë për këtë vitë, a do të ketë maska për të me ishtë njëshin? Në e pra shiko. Në gjoftë se do të ketë televizor apur, pa tjetër që do ketë maska, si një shoku tim, aj që maska ve në fytyra isa dhe televizorët, imbani me në televizorët që moti që vini një qëntro, aja të qëntro në ka bërë maskë për televizorit. Ashtë interesant. O ti, doktor Fredi. E më ti shkenca. Pak më realisë të buri dheut, se si jemi budalej, pak më realisë. O më ti shkenca, se qërë kam thënë unë, të më thua që s'ka dalë, të këtë të tëra kanë dalë, të tëra më poske fajti se ti fizikisht e këtu, po me mendje, jenë ndë një tëllë me avu. Interesante kjo, interesante. Normalë buri dheut, që atë bëj. Interesante kjo që thash, ashka, me që sëra fjala. Pa. Të lutë shumë, Maria, dua të më thuash në navit, E kujt u zgjove këtë në fundjavë dhe në cilë hotel? Në nabut e alkoholit se isha në Zvicër për ski, kishin ratë shmimet për tokë fare edhe po bëjsh ashtë ski. Mi po, do t'i që shkëmbeje me njërë me syun duke bërë ski edhe unisë për para jo. Interesantë. Unisë për para, po e disi ishte mrapa zjarë fare. U vuran sedër ti, mister doktori, edhe i t'ju vën nga mrapa. Një moment vap, e më bërtheva, do një të dini që ndodhi. Po, jemi të gjithë kurios të dim se qëfar ndodhi. Ashtu si që shkëmbyem, unë bërthyem dhe ishte... Qa ndodhi unë bërtheve? Të doli masku si zakonisht. Qar? Të doli masku se ti nisesh për femra dhe dalin meshku. Doktor Shakatori, jo, nuk doli masku. E zbulova shumë më vonë. E pa besushme, Maria u bë për ujtë të ftohtë, më duke që e rale. Qar ujtë të ftohtë, o banush, për akull tuaj. Po, do këtë bërë në një vakcina dhe nga Zvicra kjo dhe si ndanin mirë. Dolit e vakcina. Ti do jesh njeri ju i fundit që do bësh vakcinën në tokë edhe në Mars. Unë zbej vakcinën se të kam thënë, ti do të bësh vakcinën, po do të shkoj goja shtrembër. Edhe ki kujdes dhe më të shkojnë do një vegël tjetër shtrembër. Larë qoftë. Interesante, po shko këmë sjarën i mrekullëshëm për natën e viditrimë, për që e interesante. Shko, unë të lutem. Unë mendoj se këto janë lojra mediatike, për të distancuar njerëzimin, sepse o kishte njerëz të mbledhur dhe policë në... Teatër. E dima të teatër, atër e me njerë. Pa, unë burko me njerë. Shashka. Në bëjë parashikimit të të rralës, do të bëjë kryeministri valë vaksinën tëk nga mrapa i pari? Më të rekonë. Ajë nga mrapa mund të bëjë gjithë tjetër, po unë të theme që ajë që gjatë sa shëjë do bëjë tre vaksinë. Po varet me se i mbush me ndojnë kamomil, me ndojnë gjekëshu, se këshu bëjnë ka. Ate me një pa më kohë shashka këna të dëndërim të fundit të viteve. Do të dua që të bëjë parashikim për 2021-in. Mund të nga e bësh të parashikim se që fa do të ndodhi? Po si, unë do bëj parashikim në më të mbathët e tëra korave.
Jo, interesante, kjo të në kamë, rejësoni portalet të gjithë. Të gjithë portalet, rejësoni, po shumë interesante, se do bëj parashikim më të madhë. Pa. Parashikimi me i madhë të tëra korave, që usot do klonohem në emision live, do bëjmë gjithë. Që i mbadhe, që i mbadhe, që i mbadhe, që i mbadhe. Që u besojt ju vë? Po, qasë. U prejëtive e besoj, kjo ishte një shashkja vërtet. Atë e dhëna të rekord shfarë du të bëjmë që ta bëjmë këtë gjithë. Po, si i mbëllë një sytë dhe duha... Atë e rritë i mbëllë një sytë gjithë. Mbëllë një sytë. Po, jamë, po i mbëllë një. Gati? Qa të ndodhi? Ha. Mos më thua që dhëna bëjnë e bombë. Mundi apni. Japim. Ja! Ska mundësi është montash, ska mundësi. Ja, nuk ka mundësi, kjo është njeri, e sa që frikëshëm, sa kjo njeri do i ditë, do të naklanoj vesën, do rajpejnë nga dy kokra vesë. Ja, u kam thënë, bo ju të besoni. Eshtë interesant. Ja, u ka thënë, ja, u ka thënë. Ue. Së kush do klanojët? E se vërtet isha nuk po klanoni mua, se po vetëm u kam kjeru pa klanuar të zhi dhe mos klanojët e njeri tjetër se... E se frikë me kjo gjë, të temi në drejtën, apo jo? Vetëm a ju gjati të klonohet, se s'duat ja them emrin për reklamë. Pa, ma, se kësja, s'ja themi do temi, osë në s'ja themi do temi për reklamë, asë që vetëm Putini të klonohet në Rusia. Pa, mi ma mire, o njerës, pa pak ma me këm toko buri dheut, se marim vesh dhe neve nga këto, e kupton? Pa, këto truket dëshet dhe të shetjo. E, po këto pra, se ta një qarë. Po të kësë, se që me kë Nga hotelet, që ti me shalloj preshi fëturë. Ate, që ti sa shkine a preshi për natë e vititri? Mfalë, t'lutem. Mfalë, shashka një, apo shashka dy? O si të duash, o si të këtë duash? Jo, ma jo, jo si të duash, unë jam dyshi ti originali, se dyshi i me të përparat. Ate, e për të mbyllur! Jo, mfalë, t'lutem, t'lutem. Po, ka dhe i diska luqe, po? A shumë e rëndësishme, t'lutem shumë. Po, në Nisan? A do ma klononi pak teatrin? Sekuratia, prandaj dhe të prema atere, vazhdoj me jetë atë një një sekundë, kjo nuk mund të bëhet të klonosh të atërin, se kjo është një dëshirë për femije për para baba gjyshit të vitit të rritë. Po, mi, dakord, dakord. Po, mua si do ma bënit klonin. Aja, po flasim, ha. Ja, dhe mund këti nga njetja bëjmë... Do pësh dy femra, se pra ato vdeso. Jo, ma femra, jo. Do të bëjmë dy dhoma. Pa, i të esatë, kjo. Edhe në dy dhomat pasaj ka... Kërse ti qa mu të bërën atë në dy dhomat? E një kërë do të ambjent atje... Nga vëzot të tesh avullo atje, po bërën... Ate kloni për mua, unë nuk dua si klon, sepse nuk kam nevoj, sepse unë kam shumë emisione kërë në pavë, që që klonoj vetë vetë në time. Por, sot unë duha të bëj një mesaj për mbyllje, urimit të cilë shkon për të gjithë politikë shqiptarë. Ju lutem, mos klononi deputet që i fusë një parlament, se i shkon pensioni, bëjnë nga i mandat dhe i shkon pensioni 1 milion kur dalin, por klononi pensionet e inxinjerve të mrekullushëm që ka punua gjithë jetën në Shqipërin në këto vënd, Shqiponja, në të bëja, besa katore, qako sashka, të mrekullushëm.